Pozita e drejtorit në shkollën fillore 26 Korriku në komunën Shutorizar është shndërruar sërish në mollë Sherri mes vendimeve administrative dhe vullnetit e kolektivit të shkollës. Për herë të dytë brenda një periudhe të shkurtër, drejtori Driton Ganiu është shkarkuar nga detyra, duke ngjallur sërish revolte stafi mësimor. Një skenar thuajse identik me atë të qershorit të vitit 2023, ku kolektivi akuzon për lojra politike dhe shkelje të ligjit. Zëvendës drejtori Sadri Arifi deklaroi se ky veprim është i papranueshëm, duke insistuar se Ganiu gëzon mandat legjitim dhe përkraje absolute. Nuk mund për interesat e dikujt ku i kujtohet ta ndrojë drejtorin brenda natës, kur drejtori ka mandat edhe 4 vjet, domethënë gjitha kushtet i plotson, plus kolektivi e përkra. Kërkon që drejtorin Driton Ganiu sa më shpejt të kthejnë vendin e vet si drejtor, edhe na të funksionojmë, punojmë si kolektiv, edhe të kemi rezultate, sepse në fundit tash po afrohet edhe, domethënë edhe pushimi dimror, nuk kemi kohë na me humb, edhe 1 javë, 2 javë, 3 javë, po kërkojmë sa më shpejt drejtorit kthehet Driton Ganiu në vendin e vet si drejtor. Sipas pjesës dërmuese të stafit mësimor, shkaku i këtij ndryshimi raportohet të jetë një vendim i gjykatës administrative që rikthen në detyrë ishte drejtoresha në Besare Sejdi. Megjithatë, mësimdhënësja Semiha Raka theksoi se ky vendim bie ndesh me realitetin në terren dhe me parimet e menaxhimit të mirë. Si kundërshtim ndaj këtij vendimi, stafi ka ndërmarrë hapa duke paralajmëruar ankesa zyrtare në Ministrinë e Arsimit dhe në Inspektoratin Shtetëror. Gjithashtu ju njoftojmë se stafi mësimor do të vazhdojë me protestet të organizuara dhe paqësore çdo ditë pune, nga ora 7 të mëngjesit deri në ora 9 të mëngjesit. Sot edhe kemi nënshkruar peticion kundra drejtoreshës që të mbetet drejtori ynë që e kemi. Ne të gjithë këtu jemi parafësisht 150 punonjës, të cilët 140 janë të nënshkruar për drejtorin që e kemi. Stafi mësimor i bën thirrje Ministrisë së Arsimit dhe Pushtetit Lokal që ta pastrojnë këtë situatë një herë përgjithmonë. Sipas tyre, afrimi i pushimeve dimrore e bën edhe më urgjent rikthimin e Driton Ganiut në vendin e punës për të shmangur humbjet e sukseseve në procesin edukativ arsimor për 2200 nxënës të kësaj shkolle.